Se ka malin që më ru mali, që bëj unë. Asnjë nga që jeto këtu nuk di të bëj skema. Duhet të futesh në lojë që të mbash vendin e punës. A kupton? Por, pa stres, me qetësi, kjo është tu, do kaloj. Dhe do kaloj. Në vazhdim, duhet me qenë e kujdesshme për çfarë do lëvizje duhet, situatë, të jesh e pranishme për çdo gjë. Se unë e krijoj, s'ka problem. E kuptove? Mm -hmm. Edhe Kristi këtu ka për të shku shumë gjatë. Edhe mu më duhet Kristi, se nëpërmjet Kristit. E kuptove? Nuk duhet përballesh vetëm me Kristin, mos u përball. Prandaj unë ndërhyj kur ti je me Kristin, se do t'ja marr unë zhurmën, se ti nuk e përballon dot, se është lart. Është lart. Shumë duket ty. Ma beso këtë. Ajde të të gjumi tash. Mirë.